Tani, lexova atë artikullin Ana Bedje dhe faktikisht është një tash, është një nga shqetësimet më të mëdha që mua më drejtohen si pyetje. Çfarë mund të bëjmë për shembull që ta spajsim pak up, ta japim çik shije jetës seksuale, dhe sidomos më falni, marrëdhënieve të cilat kanë vite. Pra partnerët të cilët janë vite bashkë. Dhe vurare tek letra që lexova dje tek Anabeli, ky zotria i thoshte domethënë që ne kemi folur, ne kemi komunikuar, kemi komunikuar dhe asgjë s'ka ndodhur. Për arsye sepse zonja që gruaja ime pra është mban shtëpinë, mban fëmijët, mban fisin, mban gjithë hallat e dynjas, kujdeset për çdo gjë. Dhe ne kemi folur dhe asgjë s'ka ndodhur. Dhe si ta bëj unë që ajo domethënë të rizgjohet edhe të mos jemi më vlla e motër. Tani unë e kuptoj të folurën. Po e folura duhet të jetë çik më jo e folur që oh mua më pëlqen që të kemi një jetë seksuale, domethënë e folur duhet më konkrete, duhet të jetë me shembuj konkret. Shembull konkret është çfarë të pëlqen. Ulet dhe thuaj, do i thuash tamam atë që ti ndjen. Çfarë të pëlqen? Çfarë do të provosh? Cili është pozicioni jot i preferuar? Domethënë do jesh komplet i drejtë për drejtë për këtë gjë. Më nuk ka pse dhe ndërkohë që ti e shikon që domethënë u hap ky muhabet, pra u hap një gjë që i pëlqen, atëherë ti e shikon dhe mundohesh që ta vlerësosh. Ndërkohë dhe ta improvizosh dhe ta bësh këtë gjë, pra. Ndërkohë tjetra, duhet ndryshuar një çik situatat, sepse ne të gjithë jemi të lodhur gjithë ditën, jemi të shpërndar dhe vim darkë dhe të tërë njerëzit domethënë shkojnë krevat dhe mendojnë që okay, vetëm në krevat bëhet seks. Domethënë ai është i vetmi vend që ti mund të bësh seks. Tani, unë nuk po them shkoni dilni në baçë ose shkoni dilni rrugë dhe filloni bëni seks, domethënë nuk po flas për këtë, ato mendjet e pista që kanë këto, në rast se realizojnë, ju lumt, në rast se nuk e realizojnë, bëheni vetëm fantazi. Po ideja është kjo domethënë që gjeni vende të ndryshme dhe në shtëpi keni shumë vende të ndryshme për këtë gjë, sepse nuk është unë po them shkoni nga i dhomë dhomën tjetër. Një vend i ndryshëm mund të jetë edhe kjo karrige, siç jam ulur unë për shembull. Imagjino tash, do të vi gruaja jote dhe unë e dëgjova këtë pra. Më bëri përshtypje sepse ke letra që ai tha. Thoshte tekstualisht diçka tillë që janë këto vajzat që nuk e kanë problem për të ulur të mbathurat dhe t'i hypin shefit ke karigja, diçka e tillë. Dhe unë domethënë mendova për momentin që kjo është komplet një domethënë një vend i ndryshëm në shtëpi që t'jep komplet një perspektivë tjetër dhe një dimension tjetër në jetën tënde seksuale, pra. Mund të jetë partneri, mund të jetë i ulur në koltuk, mund bësh bi. Ti po e dëgjon ti me bindur, e di që po të vjen në mend puna e koltuqeve. Kur të vim flasim. Ne eksperimentojmë shumë këtë gjë, domethënë imagjino pra. Imagjino ulja, unë jam karike dhe imagjino çfarë dimensioni tjetër i jep domethënë njerëz seksual. Nuk e nevojë të shkosh trieshë atje, tash unë nuk e di a keni banak apo jo, unë faktikisht kam një banak gjigant, po kjo nuk është se e kanë të tërë këtë gjë, po banaku i shtëpisë është fantastike, tavolina është fantastike, divani është një ide tjetër, çimento është një ide tjetër. Dushi pa tjetër, do me thënë, imagino në tek lavamani i banjës, tek, do me të mbështetura, duhet bëni një gjë të tillë, një alternim të tillë për këto gjëra, pra kjo është një ide që duhet të merrni në këto gjëra, edhe kur ju, do me thënë, imagino, keni ndruar këto, keni bërë pra diçka ndryshe, jo në krevat, keni pasur, keni provuar dhe pozicionet, keni folur për pozicionet që do në provoni, ose çfarë ke qef të provosh, domethënë ose çfarë të pëlqen, dhe këtu bëni dhe një inkorporim të fantazive, un kam folur për këtë, po këto janë gjithmonë të përsëritur, a ke parasysh, ja ku i keni për shembull 2-3 gjëra që mund të bëni jashtë rutinës ose që mund të përpiqeni për ta bërë këtë gjë. Ne vajzat jemi të lodhura, dhe unë nuk e diskutoj, domethënë është shumë e vështirë për ne që të vim mbas një dite dëshme në punë, të vishemi dhe të bëhemi seksi. Megjithatë, këtu është detyra juaj vajza. Unë e di që tutat janë fantastike, tutat e t-shirt edhe unë shuri, domethënë shumicën e kohës kur jam vetëm ose me fëmijët. Por ideja është domethënë që bëhuni një çik kreative, pra bëhuni një çik kreative kur vjen puna tek veshja. Domethënë jep tjetër dinamikë, jep tjetër i zgjon tjetër intrig partnerit tuaj, pra. Nuk është të thënë që ti duhet të shkosh, mos më keq kuptoni, ëm, nuk po ju them dilni tash me të brëndshme, pra me lingerie, nuk po flas për veshjet intime. Po flas që ekspozoni pak asetet që keni, pra, do më thënë, në një mënyrë, bëni kreative, do më thënë që tjeni edhe në mënyrë të rehatshme, po dhe t'i keni, për shumbull, tjeni në që kreative dhe të ekspozoni asetet. Unë për shumbull nuk kam shumë asete, po një ide e tjilë është për shumbull një bluz me një
me një jakt madhe të hapur për shembull ose një këmishë që është e zbërthyer dhe duket për shembull tantella e sutienit ose diçka të tillë, domethënë gjëra të tilla kreative ose ndonjë gjë që është e mbuluar por që është e tejdukshme, pra është tantell ose diçka që është që mund të shohësh, të t'jap për këtë lloj dimensioni për shembull ose ngjyra e kuqe. Ngjyra e kuqe është gjithmonë e personalizuar me epshin, me dashurinë, me seksin. Domethënë meshkujt nga studimet janë që të jenë të në më dhe janë gjithmonë të prirur që të kenë një marrëdhënie seksuale me një femër që vesh të kuqe, pra kështu që ngjyra e kuqe dhe kujt nuk i shkon, është dhe kënga, unë nuk e di, kjo këngë ka shumë e vjetër, po ngjyra e kuqe, shumë të ngjan, diçka e tillë, ka qenë një këngë shumë e bukur dhe është e preferuar e djalit tim ajo kënga faktikisht. Nuk e di se ç'bëhet fare, po domethënë ajo ka qenë, është një lloj mesazhi pra që ngjyra e kuqe të ndes, kjo është ideja, që mbajeni dhe këtë si një bakshish të vogël. Zakonisht, në rast se keni pra mundësi, edhe kur jeni bashkë, për shembull, edhe përpara se të flini ose të shkoni në krevat, mundohuni të shikoni diçka që është me humor, sepse qeshura e bën gjakun të, domethënë lëviz gjakun, pra ju sjell në humor. Humori domethënë gjithmonë ju bën gjakun që të qarkullojë, që të jetë, mund t'ju lëshohen të tjera impulse në trup, pra. Duke parë një shfaqje që të jetë me humor ose duke parë një film me komedi, domethënë jeni vini direkt në humor, pra keni një gjë të tillë që vini në humor. Gjithashtu, e thash edhe më përpara kur po shpjegoja seksin oral. Sepse më thanë për punën e jo s'kemi drita, jo s'kemi ujë. Të gjitha këto unë nuk e diskutoj, jeta është shumë e vështirë. Edhe çdo ditë sjell nga një pengesë për t'u kaluar ose për t'u kaluar të re, domethënë që mbase e keni pasur eksperiencë më parë ose ju ka ndodhur për herë të parë. Po duhet ta bëni, domethënë si punë, po them, që nuk duhet kaloj më shumë se sa një javë pa një kontakt intim midis partnerëve. Pra, absolutisht nuk duhet të lihet një kohë kaq e gjatë, pra, për që të paktën një herë në javë duhet të jesh intim me partnerin. Dhe kjo është domethënë që ta bësh, si të thuash, këtë gjë, ta bësh si këtë gjë si në kalendar. Dhe një nga mënyrat kur flas prapë për komunikime mund të jetë për shembull që në një muaj mund ta bëni një gjë të tillë dhe mund ta provoni që sot, që zgjidhni 7 pozicione të cilat ju do donit ti provonit, që i keni, nuk i keni bërë ndonjëherë ose që i keni bërë, keni shumë kohë dhe nuk i keni ribërë, do me theni, keni kaq kohë që nuk i keni përsëritur këto pozicione. Dhe për një muaj provoni këto 7 pozicionet, pra. Sigurisht, zgjidhini duke parë të gjendjen fizike të dy partnerëve, pra që tjetë e bëshme, jo të nxjerrni ndonjë që të vi tarzani nga shandalieri, të kuptohemi, ja? Po, do me thënë, këto 7 pozicione, pra nisni, një bëni një gjë të tillë, pra një muaj provoni 7 pozicione të reja të cilat nuk e keni provuar më para dhe unë jam e bindur se ka plot, unë kam parë Annabelin, Living, do me qëfar kam parë në Facebook, sepse unë nuk i di ato gazetat shqiptare ose revistat shqiptare, të gjitha e di revistën Hudi, Bordon më duke, diçka tillë, domon këto që kam dëgjuar, po jam e bindur që ato kanë plot artikuj dhe gjendeni edhe pozicionin internet ose edhe duke parë nga një film erotik mund të merr disa idera, domethënë dhe këto inkorporojeni dhe përdorni, pra. Pra kjo është një ide e mirë dhe këtë mund ta bëni pra në një muaj dhe mbasi mbaron ky muaj mund të keni edhe atë tjetër, domethënë që disa nga këto mund t'i inkorporoni në repertorin tuaj. Nuk është të thënë domethënë që dita do skarconi ato që ju bën për qesh, ato që nuk realizua dot, ato që vut veton edhe bë diçka tjetër, kështu që mund ta mbani pra repertorin këtu dhe pasurohet dhe bëhet diçka ndryshe. Në ndërkohë pra keni bër 7 pozicione të tilla, çdo domethënë keni përdorur 7 pozicione, domethënë keni qenë intim 7 herë të paktën në muaj, që është gjë shumë e mirë. Gjithashtu seksin në mëngjes duhet aplikuar. Është shumë e rëndësishme, domethënë të kryesh seks në mëngjes. E di që jo të gjithë kemi kohën e mëngjesit, ai mëngjesi shkret është aq i vështirë për tre çerekun e njerëzve. Unë e kam tmerr për vete, megjithatë është seks, një nga sekset më perfekte, për arsye se mashkulli ka goxha force, pra goxha stamina atë moment, sepse testosteroni është akumuluar gjatë gjithë natës dhe ai ka një performancë më të gjatë, edhe më të qëndrueshme, edhe më të kënaqshme.
Ndërkohë për vajza, do më thënë, sigurisht që do marrëdhënia është më e gjatë, më intensive, më e përqyeshme, dhe gjatë gjithë ditës është ajo, do më thënë, që i bën partnerit të ndjenë më të lidhur. Pra seksin në mëngjes edhe psikologjikisht, më partnerit janë më me qef, janë më të lidhur me njëri tjetrin gjatë ditës. Pra e filloni ditën që në 7 me seks, do më thënë, jeni në punin në zyrë në orën 8:30, 9, po mendoni, ke parasysh, jeni më të lidhur me njëri tjetrin. Pra, ju bën që të ndjeni më mirë me njëri tjetrin dhe më afër. Dhe nga ana psikologjike. Kështu që janë disa truke të tilla dhe nuk e di, unë nuk e di a ezotria ekziston se ekziston, po më dëgjon apo jo dhe mbase ai ka përdorur të gjitha këto dhe ose jo, po diçka e tillë mund t'i japi një lloj mund t'i japi një lloj ideje.